Qytet vet palirit. Dhe në s'kam gjithë të gjarë. Sa por i dare mu bo. Kam nevoj për shpik. Këto, plen, pam, pin. S'kam fëmi veç vet jam. Maron, s'ka ku shkort. Këtë më dhe në gjekëshu. Zorra. Një dhom, po... Jeta e keqë shumë. Se s'kemi ka e mund. Dhe zoti, po ti s'jall ke ka një herë... Tu është të mape, veshkom. Kuku zë e denjë i zalep dhimë. Nisë më vura, po të nëmë nësë. Niko një më një, po ma. Kajda, odi me kajda, s'pë të zoti dhe. Kaj kida më shëtë. Pira me shishin. Se të më shtë në semestu s'me. A i ne më më shëtë kade. Dhe për të i në kriza. Në shive, edhe shive të të.